shikues në ruar të alëpua televizion ju përshëndes, juftoj të ndishtë një edicion informativ të lajmeve. Për nërë të fshatë qëril, në Memalia i kanë protestuar lidrë me mungese në tokave dhe kulotave. Si pas tyre nuk po mundsohën duke ju kryuar probleme me kulotjen e të imtave. Banor e fshatit Shërili janë quar në protest, shka kështë të bërë munga sa kulotave dhe tokave bujësore dhe sretë janë fituar me gjyshka një biznesmen i njohur që vjen nga fshati për balë si pas banorve. Janë 30 hektar kulotë të cilat prej 10 dite shë janë prone një personit të cilë nuk ka lidhje me këtë fshat, por që sënimi ti si pas banorve që protestuan është të rethimi me teli kulotave duke mos lejuar as një bakti që të ushqehet në këto të fundit. Banorat e Shërili s edhe me kryetarin e bashkisë së Memaliajt, të cilin akuzojnë për marrëveshje me biznesmenin e njohur duke i ofruar të gjitha lehtësirat në dëm të mirëqenies së banorëve dhe privimin e këtyre të fundit për të patur bagëti në fshat. Të gjendur në këto kushte banorët kanë udhërpuar rrugën rurale që lidh këtë fshat me tre fshatrat e tjerë dhe në vijim kanë parlamëruar për shkallëzimin e protestave derisa kryetari i bashkisë së Memaliajt të reagojë. Problemi i kullotave në fshatin Qërril është një person të Pelena i Beut, në Vasjari, ka mdenjur për te i fshati tonë dhe nuk ka pas lidhje fare me këtë zonë dhe ka marrë një topograf i ka vetëquaj të këto prona që Sarajet a Dembeut pjesa me madhe ku jetoj unë personalisht që e të belike ka qenë pronë shteti de babadenë edhe e di tërë krajina, si mori, i mori dhe i kanë vajtu ati zotrisë, si i mori këto prona, unë se di fare ku janë ta. Tani këto nuk mërën parasysh, se këto janë biseda gojore, por problemi është kështu. Tani, kur kemi bërë anë në, në komunë, komuna e hodhin në gjyqë të personë, sepse edhe kemi njërë që si kanë dokumenta nga arkiva, që kanë jetuar shumë kohë të gjatë këtu. A i ka ardhë më mbra, pa ka ardhë. Na një në i fshatë në Vazkjari. Ky tani a i shiti, se si mbande do të a i a shiti një firma derveni shë përkërë e shatë zika. Ky një firme fuqishme që dhe gjukatat dhe prekuroria dhe policia e asaj kohë që kur është bërë problemi në 2000, kur mori pronat, vind e rëthon dhe pavendim të jithë komunës se këto dhe ne i delim si popull dhe policia policia në dispozicion të atia po doni va temi dhe me emrë kush ka një. As një pëllëm tokë, as një pëllëm kulotë. Njëve këtu në ka të gjithë dhe jetëm në burkë ta afusit vinë në arestojnë tërve. Në qojnë në burkë, atëre njëve vindi majnë ata. Dhe kryetari i bashkisë, kryetari i bashkisë është në dispozicion të atia, sepse ka bërë kurs në gjukat në lartë dhe aji ka dhe leje punimesh. Me marifete me gjithë stafin e ti të, të urbanistikës edhe ata janë dhe dispozicion të firmës që përkë... ...që pretendon të se kishtë e toka nuk i dinte se ku kishtë e toka dhe ku s'kishtë edhe, i alare e shaltë zikës për të bërë dokumentat, për të bërë dokumentat nga e para. Dhe unë kam qënë kërë plak dhe me shkërkuar firma, për të firmosur si kur gjoja të ishin të beut. Edhe do t'i mirë të rëshatë zika, po jithë një firëm. Unë i thashtoja në tokat e gjushit ti në tokat tona, dhe nuk pranova t'i dhja firëm. Edhe kështu që kemi bërë luft me Reshat Zikën. Tani gjaku në gjullet vej, qa do betë, ku, ku mund të jetohet, ku mund të marrësh dru, ku mund të kulosi baktia, ku mund të marrësh frymë, A i mund të kërcej rëkjet njësër të shpit tona, s'ka. Unë kam 50 vjetë që kam ardhur këtu, Dhe tjo tota të tu, unë kam punuar, kam bjellë grurë, kam poru grurë. Këtu, tani një që kërë tona në vitë në marrë të tonë, të shuar jemi ne? Ku është a i, ku jemi ne? Që kërë tona i të tu të vitë në Nësë si jemi të vdekru, nësë si jemi të shuar, do të kërkojmë kruë më lartë e më lartë. Si që fornë dhe para folqit para me, a i zotëria këtu pretendoj se për këtë pronën këtu dhe adoptoj me firma pa firma dhe mbas kësaja, këtu mbasim baron kjo pronë është një pronë e gjyshet mi, të fisit tonë. Dhe a i ka adoptuar dhe 12 hektarë kësaj. Dhe, dhe tani në këtë mes, uh, këtu ndikon dhe bashkia. Kemi kërkuar ndim në bashkia, bashkia neve nuk na nuk na ka përkrahur. Sepse kemi marr kontakt me kryetarin e bashkis para disa ditësh, si shtanzë shokut parafolës, dhe ai nuk ka dhe ai tani këtë zotëri si pronare ka pa dhe me lej pune, si kur kjo trasea më brapa me e ka qenë dikur e thurur dhe tani a i to i bëjre sa kë këtu bashkia bje ndesh me këtë kje kë jemi ne këtu. Ne, në qofë do vërte e gjenjë këtu në A i ka parashikuar të mbyllë dhe rrugët. Ne kemi një rrugë tu që komunikojmë fshatrat me fshatrat tjerë. Do të azër dhe rrugën. Dhe i kam të në kryetajt bashkisë. O zoj të rritë, asë që kërë e mori. Pse të në e azër rrugën? E ka pronë, thot. Tani një si u ka rruga me shekuj. Rrugë gjyshës dhe ujë, tani një ujë sjelëci në e ka futur bërna në të E ka futur bërna në të Edhe ne kemi shqecimin tonë për pronën e fshati qërrilë, kulotën, Në bashkët duhet këtë një artë fizike dhe kryetari duhet në bështes popullin të kjo artë fizike. Në qofës e më bërë falsifikime, të kishë pronari që a i diskutojnë se i ka të vetat, le të ndërrujë shteti, ku të ndërrujë, nëse kemi fuqinë, të ndërrujë kryetari bashkisë. A i të apeloj apo si janë procedurat. Një zjarë ka rëmë e djeshme në i banesë në lejën punëtore në Gjirokastër, ku ka patur vetëm dëme materiale. O gjaku e një shtëpje në Gjero është përfshirë nga flakët. Benoria e mushuar, bëri e lullo e cilë jeton e vetë me prej vitesh në këtë banes, ka njuftuar forësat e pëmën e zëshë Gjero të cilët ka bëritur me njëherën vendjarje duke shmangur një tragedi, ata ka ndërhyrë në shuarje në flakëve. Talemi me informacioni nga rendi, finalizot operacioni pulisor Radgar 8, ku në praka ka rënë dy persona. Specialistët e seksionit për jetimin e trafiqeve të palishme në bashkëpunim e komisariatin e policis Gjirokastër dhe seksionin operacional në vijim të punës e goditin e aktivitetit kriminal të dhe një snim të shtetasve të huaj për kalim të palishëm të kufirit kundrejt fitimit në bas të informacionave të siguruara në rrugë policore kanë finalizuar më sukses operacionin policor Road Guard 8 si rezultatit të cilit u arestua në flagrans shtetasit me inicialet AM 51 vjeq dhe MK 28 vjeq banuas në fshatin dhe në Gjirokastërë. Arestimi i tyre u bë pasi në bashkëpunim me njëri tjetrin në vendin e quajtur ish Pularia në fshatin Lazarat, kanë pritur dhe strehuar kundrej fitimit pesë emigrantë të palishëm nga vendet Mena, të cilët kishin hyrë dhe qëndronin ilegalisht në Shqipëri për të kaluar më pas në vendet e EBS. Gjatë kontrollit të ushtruar nga shërbimet e policisë në banesën e shtetasit me inicialet AMO, gjatë një armë zjarë i pistolet dhe një sasi municioni luftarak. Në cilësin e materiale o arma e zjarë municioni luftarak, një automjet dhe dy aparatet celular. Materiali në ngarkim të shtetas dhe të mësi për mi kalua prokuroris për në gjukatës të shkallës të parë gjurokasër për vebrat penale. Dhe një andim për kalim të parishëm të kufirit e kryer në bashkëpunim dhe mbajtja paleja armëve luftërake dhe municionit. Partia Demokratike ka dorëzuar pran kuvendit një kërkesë për mocion për zhvillimin e debati me kryeministrin Edirama lidhur me rritjen e çmimeve. Partia Demokratike ka dorëzuar pranë kuvendit një kërkesë për mocion për zhvillimin e një debati me kryeministrin Edi Rama. Në letrën drejtuar krye parlamentares Lindita Nikola në kryetari i Partisë Demokratike Angeleta Libejaj, e quan të pamjaftueshme paketën e rezistencës sociale në ndihmë të qytetarëve për të përballuar krizën. Partia Demokratike shkruan se është detyrë që çështja të shqyrtohet në seancën plenare të sentes në formën e një debati parlamentar me kryeministrin Edi Rama. Shëfi politikës e jashme të bëhes, Jose Borrell, ka takuar kreministrin e dirama, a i foli për integrimin e konferencen e përbashkët për shtyp, ku shpreu angazhimin e ti që drita jeshile për Shqiprin dhe Macedonin e Veriut të jepet brënda presidencës franseza. Shefi i politikës së jashtme të BE-s, Jose Borrell, takoi kryeministrin Edi Rama, ai foli për integrimin e konferencës së përbashkët për shtyp ku shpreu, angazhimin e tij që drita e jeshile për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut të jepet brenda presidencës franceze, por sërish nuk ka një datë zyrtare. Sipas tij, xhelia e negociatave mbetet në horizont. Borrell theksoi nevojën e Ballkanit Perëndimor, por edhe të vetë BE-s që ky rajon të antarësohet në blok. Unë e di që sot Shqipëria e ka treguar që është një nga partnerat më besnik të BE-s. Shqipëria ka rikonfirmuar angazhimet për rendin e sigurisë në BE. Shqipëria është antar e NATO-s, por edhe ofruese sigurisë. Ne jetojmë në momente ku të qenit të bashkuar është më rëndësishme se kur më parë. Është të koha e zgjerimit ka ardhur koha që të rrihet të zohet procesi i zgjerimit dhe Ballkani Perëndimor të integrohet në BE dhe në mënyrë të pakthueshme. Shqipëria i ka përmbushur kushtet për çeljen e negociatave, me zë të, të mbështes punën që bëhet për çeljen e negociatave. Nuk është një datë e caktuar, por horizont Koa, më besoni kur them se unë dhe kolegët e mi jemi të angazhuar për stabilitetin rajonal. Kjo duhet përmbushur brenda presidencës franceze, ka thënë zyrtari i lartë. A i foli edhe për rritjen e çmimeve, ku paralajmëroi pasojat të rënda ekonomike që vijnë nga lufta në Ukrainë, Borel tha se shtrëtimi i energjisë, karburanteve dhe produkteve po ndodhin në shumë vende të botës. Së fund me ndalemi në sport, zjedhja e fëshëfës nuk soli surpriza, Armando Duka siguroi mandatin e gjasht duke u rizjedhur president i Federatës Shqiptare të Futbolit. Zjedhja e fëshëfës nuk asil surpriza, Armando Duka siguroi mandatin e gjasht duke u rizjedhur president i Federatës Shqiptare të Futbolit, për balë të ishin dy kandidatës, gazetari dhe komentatori i sporti Dritan Shahogja, e cili nuk ishte fari për në asemble dhe ishtë trajneri Suleiman Starova. Duka u shpa fitues me 37 vota pro, 2 të pavlevshme dhe 4 që shkuan për sur Starovën. Të pra në asemble në përgjithshme ishin 23 delegatës me të drejtë vote nga 55 në total. Kujtojmë se Armando Duka u pëzlua nga posti presidentit me vendim të gjukatës të tiranës, deri në zgjidhjën në ngërqit mes fëshëfës dhe bashkisë të tiranës. Jemi në këto omante me zhvidimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky është drejtuar Parlamentit Kanades pas ditën e së martës, përpara se të niste të fliste Zelensky mori duart rrugëtitje të vazhdueshme nga të gjithë të pranishmit. Lideri i Ukrainës e filloi fjalimin e tij emocionues duke drejtuar personalisht kryeministrit kanadez, duke i thënë: Justin, a mundet vetëm të imaginosh, a mund të imaginoni që është du ditë të mërë një memoranduma që të tregojnë numrin e viktimave përfshirë gratë dhe fëmijët? Keni dëgjuar për bombardimet, aktualisht kemi 97 fëmi që kam vdekur gjatë kësaj lufte, a mund të imaginoni kula e famshme si janë në Toronto nëse do të ishte guditur nga bombat rusa? Sigurisht që nuk e ja dëshiroj këtë skujt, por ky është realiteti ynë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka kërkuar Kanadas që të bëjë më shumë për të mbrojtur vendin e tij nga Rusia në fjalimin në seancën e përbashkët të Parlamentit Kanadez. Presidenti falendëroi Kanadan për mbështetjen e saj të vazhdueshme, por rinovoi një lutje për një zonë të ndaluar fluturimi mbi vendin e tij. Fjalimi i ti tij vjen pas sanksioneve të reja kanadeze ndaj zyrtarëve rusë. Rusia do tërheqet nga Këshilli i Evropës, një bykë qyre të drejtave të njeriut me bazë në Strasburg, Francë, që nga 15 marsi tha Ministria e Jashtme ruse në një deklarat. Këshilli i Evropës për mbledhjet e cilit është mbrojë të, të drejtat e njerëzit dhe sundimin e ligjit, i ndarë nga Bashkimi Evropian, e kishte pëzlluar ndarësimin e Rusisë më 25 shkurt, një ditë pas se ajo pushtoi Ukrainën. Deklarata e Ministrisë së Jashtme ruse vuri në dukje këtë pëzullim në arsyetim me santarët e NATO-s dhe BE-s për kthen këshillin e Evropës në një instrument të politikës antiruse. Më 15 mars, sekretarës e përgjithshme të këshillit e Evropës, Maria Pejshinovic Buric, ju dha një njoftim për tërheqen shtohet në deklarat. Ministria e Jashtme e Rusisë ka thënë se Joe Biden dhe sekretari i Amerikës së Shtetit Anthony Blinken ju është të ndaluar hyrja në vend si përgjigje ndaj seksioneve të SBA-s ndaj Rusisë, duke shtuar se masa ishte pasojë politikës jashtëzakonisht rusofobe të ndjekur nga administrata aktuale amerikane. Ndërkohë sanksionet shtesë të SBA-s kanë vënë në shënjes tër katër persona dhe një ent, të cilët akuzohen se kanë ndihmuar në fshehjen e ngjarjeve rreth vdekjes së sinjalizuesit Sergei e ose për lidhje me shkeljit e të drejtave të njëriut kundër avokatit e të drejtave të njëriut o jupë të tjavë. Zyrtartës Shëbas kanë thënë gjithashtu se pështojnë sankcionet egzistuese kundër presidentit të Bielorusis Aleksandr Lukashenko, graje të cilit gjithashtu do t'inështrohet masave. Kemi bëritur në fund të këti edicion e informativ lajma, shu një fërendroj për këndeve mëndjentuaj, bashkë nga me më këtu, mërë